Të dashur dëgjues të Radio Marisë, ju ftojmë të ndiqni emisionin Lexo Biblën me ne, me komentim biblik nga Don Simo, pikëpamje katolike. Vazhdojmë sot me leximin dhe me interpretimin e librit të Ligjit të Përtërirë, kapitujt 19 deri 28. Leximin e tekstit e bën Edlira Jajaga Kqiku nga Prishtina, kurse katekezën Gasper Marku nga Vlora. Kësaj here unë ia lë Gasprit shpjegimin e tekstit, që e ka bërë shumë mirë bashkë me katekezë, sa i takon kapitujve në fjalë dhe pjesëve të nxjerrura prej tyre, ju ftoj ta dëgjoni katekezën. Unë dua të shfrytëzoj rastin të jap disa shpjegime mbi praktikat magjike në Bibël, të cilat përmenden tek Ligji i Përtërirë kapitulli 18, rreshtat 9 deri 22. Ky është një paragraf shumë i famshëm i Ligjit të Përtërirë, por edhe shumë aktual. Flet mbi profecinë e vërtetë dhe dënon ushtrimin e aktiviteteve magjike. Pas hyrjes në Tokën e Premtuar, Izraeli duhet të ruhet prej profetëve të rrejshëm dhe prej magjistarëve. Do të mundohemi ta përkufizojmë profecinë në të ardhmen kur të flasim për profetët dhe të shohim me një sy edhe kurioz cilat janë aktivitetet magjike të kombeve të lashta që jetonin në Mesopotami e në vendet përreth, siç është ajo që ne sot e konsiderojmë Tokë e Shenjtë. Pra këtë do ta shohim sot. Në këto rreshta që lexojmë, Moisiu qorton brezninë izraelite që po hyn në Tokën e Premtuar se asnjë veprimtari magjike nuk është e lejuar në Izrael, asnjë pa përjashtim. Thotë teksti kështu: Kur të kesh hyrë në tokën që Zoti Hyji yt mendon të ta japë, ruhu e mos të pëlqejnë punët e poshtra të atyre popujve, as të mos gjendet ndokush ndër ju që ta bëjë të kalojë djali ose vajza e tij nëpër zjarr, që të merret me shorti, me shqyrtim resh, me këqyrje shpatullash, që të bëjë magji, që të shitojë, që të thërrasë shpirtrat e të vdekurve ose xhind, ose të kërkojë të vërtetën prej të vdekurve. Sepse të gjitha këto i urren Zoti dhe për shkak të këtyre paudhësive Zoti ata do t'i dëbojë para teje. Kapitulli 18, rreshtat 9 deri në 12. Këto rreshta prekin një tendencë të lindur të njeriut, të hyjë në kontakt me të mbinatyrshmen, me atë që kemi quajtur transcendente. Ka edhe një tendencë tjetër tek njeriu, të bindet se transcendentja e ka në dorë fatin e tij. Kjo është e vërtetë deri në një farë pike, por duhet ta shpjegoj mirë. Në mësimin e fesë sonë, marrëdhënia jonë me Zotin themelohet pikërisht në fjalën marrëdhënie. Është ndërpersonale. Kur dy persona bashkëpunojnë, ata bien dakord me njëri-tjetrin. Patjetër që njeriu zbulon dhe kryen vullnetin e Zotit, por e bën në marrëdhënie me Zotin. Zbulimi dhe kryerja e vullnetit të Zotit është çështje përkushtimi, dëshire, është zgjedhje jetësore, është thellim gjithnjë e më i thellë në jetën e fesë. Është e gabuar të mendohet ose të besohet se Zoti e ka përcaktuar ose paracaktuar fatin e njeriut prej fillimit të kohrave ose qysh prej krijimit të tij ose prej lindjes, se pra atje diku Zoti ka projektu diçka, se është e shkrume, si thuhet shpesh, dhe se në botë ndodh ajo që Zoti ka venos prej amshimit dhe se ajo që ka venos Zoti nuk mund të modifikohet. Po, Zoti ka përcaktu diçka, kjo është e vërtetë, por ka përcaktuar që ky njeri, secili njeri, të shëlbohet përmes vdekjes dhe ringjalljes së Jezu Krishtit, duke marrë pjesë në vdekjen dhe ringjalljen e Tij. Aspektet tjera konkrete, mënyrat që ky njeri zgjedh për ta shëlbuar shpirtin, i zbulon në marrëdhëniet e gjallë dhe jetike me Zotin. Nuk ka vetëm një rrugë, një thirrje, mundësitë janë të shumta. Zoti i jep njeriut mundësi të ndryshme, sepse është bujar. Në fund është zgjedhja e njeriut dhe forma që ai përcakton ta jetojë jetën në marrëdhënie me Zotin, ajo që pastaj do t'ia mundësojë të gjejë rrugë për shëlbimin e shpirtit. Njeriu nga ana e tij, sidomos nëse nuk është i sigurt për thirrjen e tij dhe për situatën shpirtërore në të cilën ndodhet, është kurioz ta njohë edhe para kohe cili është Fati që hyjnia, ose hyjnitë sipas mendësisë së vjetër, kanë rezervuar për të. Është kjo ajo që zakonisht e quajmë dëshirë me njohë të ardhmen. Unë e maj mend kur isha fëmijë thuhej se aty afër shkollës sonë ishte një njeri që ta shikon shuplakën e dorës dhe atëherë di të ardhmen tënde dhe ta zbulon ty. Ishte një plak, një fije i frikshëm. Edhe ata që shkonin tek ai e kishin frikë. Janë pra figura kësisoji, një fije misterioze, me demek aftësi të jashtëzakonshme, persona që pretendojnë se kanë aftësi të veçanta, por nuk kanë asnjë. Ne e kuptojmë se vetë pyetja lidhur me të ardhmen është e gabuar. Zoti nuk ka rezervuar gjëra konkrete për të ardhmen, sikurse thamë. Ai ka rezervuar vend për secilin njeri në zemrën e tij, këtë po. Ai ia ka mundësuar gjithkujt, kushdo, të hyjë në këtë marrëdhënie dashurie dhe lirie me të, këtë po. Pyetja e saktë që duhet të bëjmë për të ardhmen është se si do t'ia bëjmë për ta zbuluar Zotin dhe për ta pranuar dashurinë e Tij, për të mbetur në marrëdhënie me Të në të gjitha ditët e jetës sonë. Për t'ia arritur kësaj ndonjëherë ka nevojë të bëhen ndërhyrje në jetë, modifikime të ndryshme, por për të hyrë në marrëdhënie me Zotin me fjalë tjera don shumë punë, kurse njerëzit duan t'i bien për shkurt. Në vend që thirrjen dhe projektin e të ardhmes ta zbulojnë brenda kësaj marrëdhënieje, ata bëjnë disa veprime njerëzore që e përjashtojnë Zotin dhe mundohen që me anën e tyre ta zëvendësojnë veprimin e Tij. Të tilla janë veprimet magjike. Atë që ne në bisedë e quajmë magji ose veprimtari magjike, në teologji e quajmë divinacion, në latinisht divinatio. Ishte praktikë e njohur në Romën e lashtë, për shembull, dhe shumë e përhapur. Sa për ilustrim, Ciceroni e përkufizon kështu, Divinimi është parandjenja dhe njohja e gjërave të ardhshme. Kjo është dhuratë e shkëlqyer dhe e dobishme nëse ekziston, falë së cilës natyra njerëzore mund t'i afrohet në shkallën më të lartë fuqisë së hyjnive. Nuk duam të komentojmë këtu Ciceronin, por të theksojmë te ky përkufizim shënimin e filozofit, nëse ekziston, kur flet për aftësitë eventuale të individëve të parandjejnë dhe të njohin gjërat e ardhshme. Ai e përkufizon fjalën divinacion, por nuk është i bindur, si filozof që ishte, se ka njerëz të aftë të parandjejnë dhe të dinë gjërat e ardhshme. Është diçka që mund të konsiderohet pretendim i tepruar, të mundohet njeriu të arrijë nivelin e zotave, të arrijë fuqitë hyjnore. Njerëzit janë të kufizuar dhe në gjithçka, e sidomos në këto çështje, dobësi tregojnë se jo dije, mungesa, jo aftësi. Të gjithë ata që marrin përgjigje prej magjistarëve, më shumë çorientohen prej tyre sesa drejtohen në jetë, përveçse mëkatnojnë. Ngaqë përmendëm botën latine të Romës antike, të themi se në Romë praktikoheshin përgjithësisht katër veprimtari divinacioni. Veprimtaria e parë quhet augurium ose auspicium në latinisht. Këtë lloj praktike magjike e ushtronin mbi të gjitha dijetarët e shtetit ose profetët zyrtarë, ishin ata që i qëndronin mbretit afër dhe i jepnin këshilla të ndryshme. Ata vështronin shenja të ndryshme në qiell, si për shembull fluturimin e zogjve, dhe kështu mundoheshin të zbulojnë fatin, për shembull para një beteje, para ndërmarrjes së një aktiviteti të rëndësishëm. Meqë ra fjala, augurium është aktual fatkeqësisht edhe në popullin tonë. Në disa vende kur në oborr ndihet duke kënduar një zog i veçantë, ndonjë farë kukuvaje ose shpend i tillë, për shembull, interpretohet si shenjë e keqe, a thua se ndjell keq. Si augurium i keq konsiderohet ndonjëherë kur maca e zezë pret rrugën ose gjarpri, përveçse është mëkat, është edhe budallek me mendu se macja e zezë mundet me ta pre nafakën, se numri 13 për shembull është auspicium i keq etj etj. Mënyra e dytë e veprimtarisë magjike në Romën e lashtë ishte aruspicina, kështu quhej, një fjalë e vështirë, por që nënkupton aftësinë e pretenduar të disa individëve të lexojnë zorrët ose eshtrat e bagëtive që ofroheshin si fli. Aruspicina mund ta përkthejmë me fjalën fall. Aruspices ishin fallxhorët, që merreshin me veprimtari të tilla. Edhe ndër ne studiohen eshtna të bagëtive, për shembull, shpatulla e Ferlikut, por aruspicina janë të gjitha fallet tjerë, shikimi i filxhanave, i reve, i krypës. ose të mjeteve tjera që përdoren kundër synit keq. Të gjitha hajmalitë që përdoren janë falle të tipeve të tillë. Nuk ka nevojë për hajmali për t'u ruajtur prej të keqes, ka nevojë për lutje, rruzare, adhurim, marrje të sakramenteve. Jezu Krishti na ruan prej të keqes, jo hajmalitë. Lloji i tretë i veprimtarisë magjike në Romë ishte vaticinium, prej nga vjen fjala vates, që mund ta përkthejmë në shqip si vegjent, si person që ka vizione të ndryshme. Është divinacion i kryer si një formë profetike prej personave që pretendonin se kanë frymëzime prej hyjnive. Nuk ka shumë ndër ne, por ndonjëherë disa njerëz pretendojnë se kanë zbulime të veçanta që njerëz tjerë nuk kanë. Pleq ose plaka, për shembull, që parashohin të ardhmen, atë që ne kemi quajtur shtriga ose shtrigaj ose lugetën, nuk e di pse mendojmë se Zoti ose natyra ose diçka tjetër u ka dhënë aftësi të veçanta të ndërhyjnë në fusha të fshehura prej publikut, në zonat e okultizmit, të njohin zemrën e njeriut, të dinë cilat mund të jetë ilaçet për shërimin e saj, ndonjëherë të dinë edhe për të ardhmen e tij, t'ia shtien frikën, të ndërhyjnë në vendimet e tija. Janë shpesh manipulime patjetër. Unë bëj apel që të mos shkohet ndër shortarë, sepse këta shortarë në shumicën më të madhe të rasteve manipulojnë për përfitime personale. Bëj apel të mos merren në dorë hajmalina në të cilat janë shkruara gjëra në gjuhë të panjohura. Nëse dikush gjen në shpi objekte të tilla, nuk duhet të ketë frikë, mjafton me i djeg e mos m'u ndiku prej tyne. Dihet ilaçi, rruzarja shenjte, adhurimi, rrëfimi, kungimi, udha kryqit kur është koha, vizita shenjtnoreve, përkushtimi i jetës për Zotin, prania e Zojës Bekume në mendje e në zemër, këta janë gjana që shërojnë dhe ruajnë prej të gjitha të këqijave. Lloji i fundit i veprimtarive magjike në Romën e lashtë që po e përmendim është sortilegium. Sortilegium mund të themi shorti në shqip. Shortinat bëheshin në forma nga më të ndryshmet, ishin magji të bëra me përdorimin e mjeteve të vogla ose të mëdha, të cilat hidheshin ose në tavolinë ose në tokë dhe pastaj vështroheshin prej personit që ne e quajmë shortar dhe ai bënte interpretimin. Qëllimi i sortilegium është jo vetëm njohja e të ardhmes, por edhe parandalimi i disa ngjarjeve në të ardhmen. Shortarët zakonisht ua shtien frikën njerëzve se do t'u ndodhë diçka e keqe që ata parashohin dhe atëherë premtojnë se ata vetë do të bëjnë disa shortina tjera të cilat shortina që do të bëjnë ata do të parandalojnë të keqen e parapame prej tyne. Shumicën e madhe të rasteve kërkojnë pare për një shërbim të tillë. Është mjaft i mërzitshëm dhe fatkeq fati se edhe sot e kësaj dite praktikohen edhe në vendet tona gati të gjitha këto shortina. Të gjitha një për një janë të ndaluara në besimin tonë. Të gjitha thejnë në mënyrë të drejtpërdrejtë urdhrin e parë të Zotit. Vetëm Zoti na ka në dorë. Thotë Psalmi 23, Zoti është bariu im, asgjë nuk më mungon. Më pushon kullotave të gjelbra, më prin në ujëra të qeta, shpirtin ma përtrin. Ai më prin shtigjeve të drejta në saje të dashurisë së emrit të vet. Po dhe në kalofsha nëpër luginën e hijes së vdekjes, s'trembem nga e keqja, sepse ti je me mua. Të kthehemi tani prej botës romake në botën biblike. Tek Ligji i Përtërirë kapitulli 18, tek rreshtat 10 deri 20 numërohen plot 10 veprimtari magjike shumë të dënuara prej Shkrimit Shenjt. E përsërisim nuk kemi fakte të themi se këto 10 veprimtari të gjitha janë zhvilluar në Izrael, por sigurisht se po në Mesopotaminë e Vjetër, në Egjipt dhe në vende të tjera përreth. Divinacionet në botën biblike bëheshin me qëllim që të zbulohej vullneti i zotave, thamë. Për ta bërë këtë ndonjëherë shkohej edhe në ekstrem, konsultoheshin edhe të vdekurit. Njohja e vullnetit të zotave kishte si qëllim ose parandalimin e ngjarjeve që ajo njohje nënkuptonte, ose përgatitjen e vetvetes ose të komunitetit për t'u ballafaquar me ato realitete. Për këtë ndonjëherë konsultoheshin edhe të vdekurit, sikurse te rasti i thirrjes së Samuelit prej të vdekurve, te kapitulli 28 i librit të parë të Samuelit që do ta lexojmë kur të vijë koha. Personat e aftë të bëjnë këto veprimtari ishin priftërinj, astrologë, dijetarë, ëndërrtarë, parashikues, personat e aftë të interpretojnë shenjat. Këto e quajmë divinacion indirekt, sepse hyjnitë sipas besimit të tyre paraqitnin vullnetin e vet nëpërmjet elementeve të ndryshme të natyrës. Divinacioni i drejtpërdrejtë bëhej kur hyjnia ose persona prej botës së përtejme komunikonin drejtpërdrejt me vegjentin pa pas nevojë për ndërmjetësime të natyrës. Mesazhi në këto raste jepej përmes trançeve ose siç themi në shqip kalimeve në trans dhe të ekstazave të ndryshme. Cilat ishin praktikat magjike të Ligjit Përtrirë që i përshkruan kapitulli 18, rreshtat 9, 10 e më tej? E para ishte Ma'avir Bno u Vitto Ba'esh, kalimi i djalit ose vajzës së vet nëpër zjarr. E dimë prej disa dëshmive biblike se hyjnisë pagane Molech i ofroheshin fëmijë për fli. Moleku ishte hyjnia e popullatave të Amonit, të amonitëve, dhe pikërisht për praktikën e sakrificave të fëmijëve konsiderohet si idhulli më i urryer në Izrael. Thotë Levitiku kapitulli 18 rreshti 21, Nuk guxon të japësh ndonjë fëmijë t'i flijohet Molokut, nuk guxon ta çnderosh emrin e Hyjit tënd. Kjo praktikë ndalohet edhe tek Libri i Levitikut kapitulli 20, rreshta 2 deri në 5, e përmend edhe Libri i Dytë i Mbretërve kapitulli 23, rreshti 10, i cili thotë se mbreti Jozia e profanoi gjithashtu edhe Tofet, që është në fushën Ben-Hinom, që të mos i flijojë më askush djalin ose vajzën e vet në zjarr Molokut. Është fjala për një vend kulti pagan ku ofroheshin fëmijë që ndodhej në luginën Hinnom, lugina Hinnom ku digjeshin fëmijët në fli për Molekun që përmend Shkrimi i Shenjtë, është lugina Geenna që e përmend Jezusi si metaforë për ferrin. Tek Mateu kapitulli 5 rreshti 22, rreshtat 29 30, atëherë Jezusi e përmend edhe te kapitulli 10 rreshti 28, 18 9, 23 15, 33, e përmend edhe Marku te kapitulli 9, rreshtat 43 deri në 48, Ungjilli Lukës te kapitulli 12 rreshti 5. Pra Geenna Lugina Hinnom është metaforë e ferrit pikërisht sepse aty, sipas tregimit biblik, ishte një vend ku digjeshin ndër tjerë edhe fëmijë si ofertë për hyjninë amonite Molek. Duhet thënë se gjurmimet arkeologjike në Jerusalem nuk kanë vërtetuar ushtrimin e kësaj veprimtarie të urryeshme, edhe pse mund të ketë ndodhur, sikurse thotë Shkrimi i Shenjtë. Gjurmimet arkeologjike sidoqoftë kanë vërtetuar se sakrifikimi i fëmijëve të djegur në zjarr është ushtruar në vende të ndryshme, për shembull në Kartagjenë, e mundësisht në ndonjë vend tjetër gjatë sundimit të Punëve dhe të Fenikasve. Vendi ku flijoheshin fëmijët quhej Tofet dhe sipas Besëlidhjes së Vjetër, Tofet i tillë në Jerusalem ndodhej në Geenna në luginën Hinom. Një tjetër praktikë magjike është Kosem Kësamim në hebraisht, dikush që merret me shorti. Kesem është fjalë e përgjithshme për të përshkruar personin që flet formula magjike ose bën gjeste magjike. Ka disa lloje shortinash në Bibël, për shembull hrabdomanci, fjala hrabdos në greqisht domethënë shkop, përdorej shkopi ose shigjeta të ndryshme me qëllime magjike. Për shembull, tek libri i Ezekielit, kapitulli 21, rreshti 26 thuhet, sepse mbreti i Babilonit ka zënë vend në udhëkryq, në krye të dy udhëve, kërkon dijetarinë, përzien shigjetat, pyet terafimt, këshillon mëlçinë, etj. Ky shembull përshkruan edhe dy praktika tjera, kleromancinë, hedhja e shortit nëpërmjet shigjetave, edhe hepatoskopinë, që është shikimi i mëlçisë së kafshëve të flijuara. Një tjetër veprimtari magjike është meonen në hebraisht, që është shqyrtimi i reve, ose i vëzhgimit të kohës. Rrënja është e diskutueshme e kësaj veprimtarie magjike meonen, fjala anan, domethënë re, atëherë ka mundësi që këto persona shikoheshin lëvizjet e reve dhe pozitën e tyre në qiell dhe hamendësonin të ardhmen duke u nisur nga. interpretimi i pozitës së reve. Kjo fjalë mund të kuptojë edhe syrin e keq, nëse me onen ka në rrënjë fjalën ain, që në hebraisht domethënë sy, por sipas të gjitha gjasave është fjala për vëzhgimin e reve. Sipas shumë studiuesve kjo praktikë ka të bëjnë edhe me astrologjinë, me vëzhgimin e kohëve të favorshme ose të pafavorshme. Domethënia është se fenomenet kohore përcaktojnë ose edhe thjesht parashohin të ardhmen. Në këtë fushë të me onen mund të vendosim për shembull horoskopin. Mendimin modern, shumë të ndjekur fatkeqësisht, se yjet dhe pozita e tyre në qiell mund të përcaktojë të ardhmen e njerëzve ose të paktën ta parashikojë atë. Veprimtaria e katërt që po për, që përmend ligji i përtrirë është menahesh. Menahesh, Dom Simoni e ka përkthy këqyrje shpatullash, por faktikisht fjala nahash domethënë gjarpër në hebraisht. Menahesh është mendimi se e ardhmja mund të parashihet prej sjelljes ose pranisë së disa kafshëve, sidomos e gjarpërinjve, por edhe nga fluturimi i zogjve, etj, etj. Veprimtaria e pestë është mehashef, folja khashaf, sipas studiuesve, mund të jetë e lidhur me përdorimin e bimëve. Është fjalë e vështirë për ta kuptuar, fjalë shumë e rrallë në hebraisht. Mendojmë se ka të bëjnë me bimë sepse në greqisht përkthimi i shtatëdhjetëve e ka marrë domethënien e fjalës menahesh, duke e përkthyer me fjalën farmakos, që nënkupton se ndoshta përdorej ndonjë farë alkimie me qëllime magjike. Farmakos në greqisht e kemi thënë një herë, domethënë edhe helm, por domethënë edhe ilaç. Praktika tjetër që përmendim është chover chaver, ai që lidh nyje, ai që lidh fjalë, ai që thotë formula të caktuara me fjalë tjera. Rrënja chavar do të thotë me lidh pikërisht, me bashku, bëhet fjalë për ata që shqiptojnë formula magjike që lidhin fjalë me njëra tjetrën. Dhe ndoshta duke i përmendur atë këto formula si pjesë të ritualit, kanë lidhur fizikisht nyje, nuk e dimë. Ishte praktikë e njohur në Mesopotami, është një prej atyre praktikave ekzoterike që synonin inaugurimin e marrëdhënieve me hyjni tjera, ose me forca okulte mbinatyrore. Mund të jetë kjo praktika më e përafërt me veprimtarinë satanike, edhe pse nuk ka nevojë ta themi, të gjitha këto veprimtari kanë të përbashkët veprimtarinë satanike. Me termin satanizëm në kuptim shumë të gjerë, nënkuptojmë thirrjen e personazheve mbinatyrore për të nërhyrë në fatin e njerëzve. Tjetra veprimtari është Shoel Ov, ai pra që thret shpirtrat e të vdekurve. Ov është shpirti i një të vdekurit në hebraisht. Shembullin unik të kësaj veprimtarie e gjejmë te Libri i Parë i Samuelit kapitulli 28 ku Ba'alat ha'Ov e Endorit, shtriga pra e Endorit, e thret Samuelin që tashmë kishte vdekur, sepse Sauli donte të fliste me të për ta pyetur për fatin e tij dhe të fëmijëve të tij dhe të bëjë edhe disa pyetje tjera. Nënkuptohej se të vdekurit, duke pasur parasysh se janë anëtarë të një bote tjetër, mund të kishin qasje në informata që tjerët nuk kanë. Fatkeqësisht edhe sot e kësaj dite bëhen shpesh ndenja të tilla spiritike dhe bëhen aktivitete asisoji që thrasin shpirtrat e të vdekurve. Tani shpesh në vend që të përgjigjen të vdekurit, që s'mund të përgjigjen, përgjigjet dikush tjetër me mashtrimet e veta. Prapë nuk po ia përmendim emrin. Dhe parafundit është Jide Oni, ai që ka një shpirt familjar njohës me fjalë tjera. Jide Oni përkthehet zakonisht si një shpirt që di, sikurse një demon familjar. Është praktika e atyre që konsultojnë ndonjë figurë private ose personale, a thua se ata vetë e dinë prejardhjen e dijeve të tyre dhe të aftësive, sepse atyre personalisht jua zbulon dikush i veçantë, me të cilin vetëm ata kanë marrëdhënie. Në krahasim me praktikën e mëparshme, Shoel Ov, Jide Oni edhe pse nuk dihet saktë çfarë praktike ishte, dukej se ka të bëjë me konsultimin e krijesave engjëllore, jo domosdoshmërisht të shpirtrave të të vdekurve, dhe kjo mund të jetë dallimi midis këtyre dyjave. Jide Oni konsulton shpirtra të engjëjve, ndoshta të djajve, kurse Shoel Ov të të vdekurve, të personave të vdekur, zakonisht të të dashurve që kanë vdekur. Dhe e fundit Doresh El Hametim. Është ai që konsulton praktikisht të vdekurit, kjo quhet një nekromanci e drejtpërdrejtë. Kur flasim për nekromanci, kemi të bëjmë me pyetjen e drejtpërdrejtë të të vdekurve për të marrë zbulime. Isaia kapitulli 8, rreshti 19 flet për këtë me ironi polemike, a duhet të pyeten të vdekurit për të gjallët? Gjithashtu edhe Jeremia kapitulli 8, 1 deri në 2, Isaia kapitulli 65 rreshti 4 pasqyrojnë praktika të inkubimit pranë varreve, ndoshta me synimin për të marrë dije e fjalë nga vetë të vdekurit. Nga ana teologjike, libri i Ligjit të Përtërirë kapitulli 18 rreshtat 9 deri në 14 nuk është thjesht një listë aktivitetesh magjike të dënuara ose gjëra të neveritshme, toeva sikurse e thërret shkrimi i shenjtë, neveri. Përmban një mësim serioz, Vullneti i Zotit është diçka serioze, është gjë personale, që ka të bëjë me raportin e personit me Zotin. Njeriu ndonjëherë ka nevojë të ndihmohet për ta zbuluar vullnetin e Zotit. Por ai duhet ta kërkojë vetë këtë ndihmë dhe ta zbulojë me kujdes vullnetin e Zotit. Ka njerëz shumë të rrallë si Shën Pio nga Pietrelcina, të cilëve Zoti u jep aftësi të shohin në zemër të njerëzve, nuk e mohoj, por janë njerëz të rrallë këta janë përjashtime. Nuk i thuhet kuj Zoti prej teje don këtë. Po, patjetër, të jetë i shenjtë, siç kemi thënë, por rrugën e shenjtërisë, njeriu do ta zbulojë vetë secili në marrëdhënie me Zotin, me lutje, me meditimin e Fjalës së Tij, me marrjen e sakramenteve, pastaj me lutje, me shumë lutje, në një kohë të gjatë, thellimin në vetvete dhe në zbulimin e drejtimeve në të cilat Zoti prin në jetë. Asnjë magjistar, askush kush shkruan e jep hajmalina, e flet fjalë të mistershme, të pakuptueshme, nuk zbulon vullnetin e Zotit, por pengon shumë në zbulimin e tij. E përsërisim më shumë turbullon se ndihmon. Nuk zbulojnë vullnetin e Zotit vizionet, pretendimi i dikujt se ka dhurata të veçanta. Vullnetin e Zotit e zbulon fjala e tij, meditimi i saj, me shumë lutje, me shumë lutje e me ballafaqimin me persona që kanë aftësi të dallojnë dëshirën që vjen prej Zotit me tundime. Vullneti i Zotit nuk zbulohet në pak sekonda, sepse ai edhe duhet të pranohet dhe për ta pranuar, insistoj, ka nevojë për shumë kohë. Të dëgjojmë tani pjesët e librit të Ligjit të Përtërirë të programuara për sot dhe mësimet e shkëlqyeshme të Gasprit. Nga libri i Ligjit të Përtërirë, kapitulli 19 rreshtat 15-20. Është krejtësisht pa vlerë dëshmimi i një dëshmitari të vetëm kundër kujtdo, çfarëdo faji ose delikti të ketë bërë ky, çështja duhet të vendoset me fjalën e dy ose tre dëshmitarëve. Nëse paraqitet ndonjë dëshmitar i rrejshëm kundër ndokujt dhe e padit për kryengritje, le të paraqitet të dy ata që janë në çështje para Zotit, në praninë e priftërinjve e të gjykatësve që do të jenë në shërbim në atë kohë. Dhe gjykatësit, pasi ta kenë shqyrtuar me ma të madhin kujdes e ta kenë gjetur se dëshmitari i rremë ka thënë një gënjeshtër kundër vëllait të vet, le t'ia bëjnë atij siç mendoi ai t'ia bëjë vëllait të vet. Kështu do të çrrënjosësh të keqen prej mesit tënd, të tjerët kur të dëgjojnë për këtë do të tremben dhe nuk mund të kenë guxim, assesi të bëjnë punë të tilla. Nga libri i Ligjit të Përtërirë, kapitulli 22, rreshtat 1 deri 12. Kur ta shohësh kaun ose delen e tretur të vëllait tënd, mos kalo, por çoja vëllait tënd. E nëse vëllai yt nuk është afër ose nuk e njeh, çoje në shtëpinë tënde derisa t'i kërkojë vëllai yt e t'i marrë. Por kështu vepro edhe me gomarin, me petkun e me çfarëdo sendi që t'i ketë tretur vëllai tënd. Nëse i gjen, mos bëj kinse s'i pashë. Nëse sheh se është rrëzuar gomari ose kau i vëllait tënd në rrugë, mos u shmang, por ngrije bashkë me të. Gruaja të mos vishet me petka burrash, as burri të mos përdorë të veshmet e grave, sepse kushdo bën kështu i velet Zotit, Hyjit tënd. Nëse duke bërë rrugë në një dru ose në tokë, Gjen një çerdhe të ndonjë shpendi dhe nënën duke ndenjur mbi zogj ose mbi vezë. Mos ua merr zogjve nënën, por lëre nënën të shkojë e merri zogjtë. Kështu do të jesh fatmirë e jetëgjatë. Kur të ndërtosh shtëpi të re, bëji mur përreth tarracës që e mbulon dhe kështu nuk do të biesh në gjak nëse ndokush thyen qafën prej saj. Mos mbill tjetër gjë në vreshtin tënd që të mos shugurohet njëfarësh e çka mbolle e fryti i vreshtit. Mos lëvro me një ka e me një gomar së bashku. Mos vish petk të punuar me lesh e me li përzier. Bëj thek në katër këndet petku me të cilën mbulohesh. Nga libri i Ligjit të Përtrirë, kapitulli 24, rreshtat 12 deri 22. Nëse është skamnor, pengu i tij të mos kalojë natën tek ti, por menjëherë në perëndim të diellit, ktheja që të flejë në petkun e vet e të bekojë. Ti atëherë do të jesh i drejtë në sytë e Zotit, Hyut tënd. Mos ia moho shpërblimin nevojtarit, e skamnorit, qoftë ai prej vëllezërve të tu, qoftë edhe prej të ardhurve që banojnë me ty në tokën tënde brenda qytetit tua. Po atë ditë, para se të perëndojë dielli, jepja pagën e mundit të tij, sepse është skamnor dhe ashtu i dëshiron zemra e tij, sepse përndryshe ai do të bërtasë drejt Zotit, kundër teje. Ky do të jetë për ty mëkat. Për fajin e fëmijëve të mos vriten baballarët, as fëmijët për fajin e baballarëve, secili le të vdesë për mëkatin e vet. Mos e shtrembëro të drejtën e ardhacakut e të bonjakut, as petkat e vejushës, mos i merr peng. Të të bjerë ndër mend se ke qenë skllav në Egjipt e prej andej të ka nxjerrë Zoti Hyu yt. Prandaj edhe po të urdhëroj ta zbatosh këtë gjë. Kur të korrësh drithin në arën tënde e të kesh harruar ndonjë dorëz, mos u kthe për ta marrë, por lëre ta marrë ardhacaku, bonjaku e vejusha, që të të bekojë Zoti, Hyu yt, në çdo veprimtari tënde. Nëse i ke shkundur ullinjtë ç'të kenë mbetur në pemë, mos u kthe për t'i mbledhur për vete. Por lërja ardhacakut, bonjakut, vejushës. Nëse ke vjelë vreshtin tënd, mos i mblidh vilet që kanë mbetur, por le të mbesin për t'i përdorur ardhacaku, bonjaku e vejusha. Mos harro se edhe ti ke qenë skllav në Egjipt, prandaj po të urdhëroj ta kryesh këtë gjë. Udhëtojmë me katekezat tona bashkë me popullin e Izraelit për të zbuluar dhe për të parë bukuritë e Biblës. Bibla është një thesar i pashtershëm, fjala e gjallë, që na zbulon gradualisht veprën shëlbimprurëse të Hyjit. Qëllimi i vetëm i Zotit është shenjtëria e njeriut. Jemi në librin e Ligjit të Përtrirë, kapitulli 19 deri 28. Populli i Izraelit është i bashkuar rreth Moisiut dhe Aronit, sikur të ishin në një shkollë juridike. Dhjetë urdhërimet e dhëna në malin e Sinait nga Zoti janë themeli i legjislacionit. Në këto kapituj shikojmë se si janë të ndara në nene dhe rregullore, sipas kodeve penale, civile dhe shoqërore, në mënyrë që populli i Zotit kur të kalojë Jordanin, jo vetëm të jetojë mirë dhe në shenjtëri para Zotit, por të jetë shembull edhe për popujt e tjerë paganë. Në kapitujt që cituam më lart, kodet janë të ndara sipas rëndësisë së tyre. Lind pyetja, pse është e nevojshme kaq shumë kode, ligje dhe rregullore? E pra, njeriu është një krijesë shumë e dobët. Ai është i përbërë nga tre elementë, trupi, intelekti dhe shpirti. Trupi i njeriut është materie, lëndor, i prekshëm, i dukshëm dhe i shkatërrueshëm. Edhe pse Jezusi na ka premtuar në ardhjen e dytë, kur të vijë si Zot për ta gjykuar botën, do t'i ngjallë trupat tanë, por gjithsesi një herë, trupat tanë do t'i nënshtrohet vdekjes dhe kalbëzimit. Ky trup lëndor që është prej mishit dhe gjakut, e tërheq personin drejt dobësisë dhe mëkatit. Është i prirur të mos i bindet shpirtit. Intelekti ose urtia është pjesa përbërëse e njeriut. Ky element shumë i rëndësishëm që dallon njeriun nga krijesat e tjera, i jep mundësinë ta dallojë dhe të zgjedhë mes të mirës dhe të keqes, mes jetës dhe vdekjes. Ky element, nëse e quajmë kështu, i paraprin njeriut si krijesë inteligjente, për ta ndjekur rrugën e sigurt në jetën e tij dhe ta aftësojë atë për një ecje progresive. Intelekti i njeriut është në mes të trupit dhe shpirtit, nganjëherë e quajmë edhe ndërgjegje. Kjo ndërgjegje mund t'i bindet trupit për të bërë veprat e trupit dhe mund t'i bindet shpirtit për të bërë veprat e shpirtit. Shpirti është pjesa elitare dhe kryesore. Nëse trupi vdes dhe intelekti me vdekjen e trupit pushon aktivitetin e tij. Pra të dy, trupi dhe mendja mbarojnë, shpirti jeton përgjithmonë në amshim. Prandaj njeriu është i përngjashëm me hyj, sepse shpirti i njeriut jeton në amshim dhe Zoti i jep mundësi të bashkohet me të në mënyrë graduale deri në përsosje. Shpirti i njeriut është gjithmonë i tërhequr nga Zoti dhe ka vullnet të bashkohet në një trajtë të barabartë me shpirtin e Zotit. Por është i varur nga trupi dhe intelekti i tij. Nganjëherë shpirti nuk është i lirë. Të tre këto elemente, nëse shkojnë në harmoni dhe i binden ligjit të Zotit, njeriu mund ta shenjtërojë jetën e tij. Nëse jo, edhe nuk janë në harmoni dhe nuk i binden njëri-tjetrit, atëherë njeriu e bjerr jetën e vet dhe vdes në mëkat. Shpirti është ai që jep jetën, trupi nuk vlen asgjë. Gjoni 6, 63. E bëra këtë shpjegim sepse njeriu është shumë kompleks dhe rebel. Çdo njeri ka nevojë që ta njohë veten e tij, përbërjen e tij dhe me çfarë ushqehet dhe jeton, dhe për çfarë duhet të jetojë. Trupi ushqehet dhe jeton me ushqimet e përditshme që prodhon toka me dorën e njeriut. Intelekti ushqehet ose zhvillohet me shkollë, libra, dije, kulturë e të tjera si këto. Kurse shpirti i njeriut ushqehet me Zotin, Fjalën, trupin dhe shpirtin e tij nëpërmjet sakramenteve. Nëse ne nuk i marrim këto ushqime, si të trupit ashtu edhe të shpirtit, atëherë vdesim si në trup ashtu edhe në shpirt. Tani zgjedhja është e jona. Ja pra se Zoti ia ka dhënë popullit të tij ligjet dhe rregulloret që ta ndjekë atë drejt bashkimit përfundimtar. Njeriu nuk mund të shëlbohet vetë pa Zotin. Ligjet e kodet dhe rregulloret janë rruga që e drejtojnë popullin e Zotit drejt besëlidhjes së re, deri të vijë Krishti. E megjithatë, Krishti nuk i shlyen, por i përsos çdo ligj dhe rregullore. Në kapitullin e 19 thotë: Kur Zoti yt të ketë asgjësuar popujt, tokën e të cilëve do ta japë për pronë, ndreqi udhët dhe tokën ndaje në tri pjesë të barabarta, që të ketë sa më afër ku të strehohet ai që ikën për shkak të vrasjes. Dhe ja, rasti në të cilin vrastari mund të strehohet për të shpëtuar jetën, kur ndokush vret pa dashje të afërmin e vet. Zoti flet për qytetet e strehimit, Këtu flet për njerëzit që vrasin pa dashje. Është një këshillë shumë i rëndësishëm, sidomos për aksidente të ndryshme, vrasje pa dashje e të tjera si këto. Njeriu në këto raste duhet të mos marrin vendime të nxituara, të presin me durim deri në sqarimin e situatës. Zoti e don jetën e njeriut. Vrasjet janë një temë shumë e ndjeshme kudo, por sidomos në vendin tonë. Zoti porosit kujdes jetën e tjetrit, kushdo qoftë ai, edhe s'e ka vrarë me dashje. Strehoje dhe mbroje mos derdh gjak të pafajshëm. Jeta e çdo njerit është në dorën e Zotit. Nuk duhet të gjykojmë me verbësi, ndalo hakmarrjen edhe se të ka vrarë të afërmin tënd. Lërja drejtësisë dhe sidomos lëshoje në dorën e Zotit. Se Zoti e ka shpërblyer jetën tënde me gjakun e birit të tij. Kush tjetër përveç Krishtit ta jep paqen e zemrës? Kush tjetër përveç Krishtit ta jep ringjalljen dhe jetën? Ty dhe të afërmit tënd, sidomos kur fal dhe jep paqen vrasësit që të ka vrarë. Kjo është vepra e Zotit. Strehoje, mbroje dhe fale. Puno për paqen, Zoti thotë mos vra. Kapitulli 20 flet për luftërat. Vetë Zoti Hyji juaj do të vijë me ju dhe për ju do të luftojë. kundër armiqve tuaj për t'ju shpëtuar nga rreziku. Lufta që bën Zoti është e drejtë. Ai bën një luftë kundra së keqes. Nuk lufton me njeriun. Armiku i njeriut është mëkati. Ai don që ta zhdukë të keqen nga mesi i popullit. Zoti e përgatit popullin e Izraelit për luftën që ka me fiset pagane, Amorrejt, Kananet, Ferezet, Jebuzet, e tjerë dhe tokën e tyre do t'ia japin Izraelit. Pra, Populli pregaditet për luftë dhe njëkohësisht pregaditet për të kaluar Jordanin dhe për të marrë në pronë tokën që Zoti Hyj ju ka premtuar. Këtu duhet të kemi dy aspekte parasysh. E para, Zoti nuk i thërret të gjithë në luftë, bën disa përjashtime. Kush ka ba një shtëpi, kush është i martuar, kush ka mbjellë një vresht, Kush ka frikë në zemrën e vet të luftojë, e tjerë, të kthehet e të shkojë në shtëpinë e tyre, të shijojnë ato për të cilët ka punuar. Ai nuk merr askënd me forcë dhe jashtë vullnetit të tyre. Kjo është e bukura që Zoti bën me njeriun. E respekton lirinë dhe dinjitetin e tij. Nuk përdor forcë dhe ligje që janë kundër ndërgjegjes sonë. Zoti nuk ka frikë se nuk ka ushtarë të mjaftueshëm për luftë. Se ka një ushtri të vogël. Nuk i intereson shumë numri i njerëzve Zotit. Zotit i intereson zemra e njeriut. Njerëz që janë të veshur me armët e fesë. Nëse shkon në luftë dhe luftën tënde e drejton Zoti, por zemra jote është e ngurtësuar dhe ke frikë të përballesh me kundërshtarin, atëherë lufta jote është e humbur. Zoti lufton për ty. Nëse ti ia beson gjithçka atij, kur ti e vën shpresën tënde në duart e Zotit. Kur je i vetëdijshëm se vetëm Ai e bën të mirën dhe askush tjetër, edhe nëse ne e bëjmë një të mirë, nuk e bëjmë ne vetëm, por e bën Zoti nëpërmjet nesh. Çdo ditë kemi luftra të ndryshme, jo veç me ato me armë, por luftra më të forta dhe të vazhdueshme që janë pa armë dhe pa ushtri. Ne luftojmë përditë kundër të keqes dhe tundimit. Njeriu është i ekspozuar nga joshja e mëkatit dhe lufta jonë duhet të jetë pa kompromis. Nuk duhet të bëjmë aleancë me mëkatin dhe as duhet të hyjmë në dialog me të. Duhet të vishemi me armët e fesë. Strehimi dhe mburoja jonë është kisha dhe ushqimi dhe pija e përditshme në këtë luftë janë ungjilli dhe lutja, dhe komandanti i kësaj lufte është Krishti. Atëherë lufta është e fituar dhe djalli është i plandosur në fund të humnerës. E dyta, lind pyetja. Rëndom na vjen ndërmend, pse Zoti e merr tokën e këtyre fiseve dhe ia jep popullit të Izraelit? pavarësisht se janë paganë. A bën Zoti në këtë rast padrejtësi? Ta shikosh nga ana njerëzore, kështu është. Edhe unë kështu mendoja dikur, kur jo gjithçka ishte e qartë në mendimet e mia. Zoti nuk bën kurrë padrejtësi. Ai është i drejtë dhe i mëshirshëm. Ai është pronari dhe zotëruesi i krejt gjithësisë. Ai e ka krijuar tokën dhe gjithçka ajo ka. Dhe ia jep në zotërim kujt të dojë. Zoti nuk mendon si ne. Ai ka një plan. Plani i Zotit është shëlbimi i njeriut. Jo vetëm të popullit të tij, por krejt rodit njerëzor. Edhe paganët do të shëlbohen. Prej Izraelit vjen shëlbimi. Prej Izraelit lindi Krishti. Krishti ishte hebre. Apostujt ishin hebrenj. Krishti mori natyrën dhe mishin tonë dhe erdhi në botë. si Zot i vërtetë dhe si njeri i vërtetë, dhe shpalli lajmin e mirë të shëlbimit dhe mbretërinë e Hyjit dhe apostujt nxënësit e tij dolën në mbarë botën dhe shpallën këtë lajm të gëzueshëm të shëlbimit. Dhe u tha, Dilni në mbarë botën e predikoni ungjillin të gjithë njerëzve. Kush do të besojë e do të pagëzohet, do të shëlbohet. Ndërsa, kush s'do të besojë, do të dënohet. Marku 16, 15, 16. Ky është plani i Zotit. Edhe ne sot dhe gjithë kisha në përgjithësi kemi qenë paganë. Hiri i Zotit dhe vetë Krishti, që e vulosi me vdekjen dhe ringjalljen e vet, e finalizoi planin e Atit të tij për shëlbimin e njerëzimit mbarë, për hebrenj dhe për paganë. Pastaj apostujt e shenjtë dolën në mbarë botën e predikuan ungjillin Dhe falë Shën Palit, na është shpallur edhe neve ungjilli në Iliri. Ja pra, ky është Izraeli. Prej tij dolën patriarkët e profetët. Prej këtij populli lindi Shëlbuesi Krishti Zot. Prej tij dhe mbarë gjinia njerëzore mori shëlbimin. Kapitulli 25 deri 26. Drejtësia shoqërore dhe dhuratat e fryteve të para. Të dyja këto tema janë shumë të rëndësishme për t'i kuptuar dhe veçanërisht për t'i jetuar. Në kapitullin 25 thotë mos kini dy pesha, një të madhe e një të vogël. Mos shisni me dy masa, njërit ma shtrenjtë e tjetrit ma lirë. Mos të jemi me dy standarde ose me dy fytyra. Njeriu duhet të jetë i drejtë para Zotit dhe para të afërmit të vet. Mos vepro kurrë kundër ndërgjegjes tënde, se kur të dalësh përpara Zotit, të mos turprohesh. Kurrë mos e lakmo pasurinë dhe djersën e huaj, se një ditë do të drejtohen kundër teje dhe do ta bjerësh jetën tënde me turp. Vjedhja dhe korrupsioni, padrejtësitë, janë të neveritshme në sy të Zotit. Janë gjaku i skamnorit, i vejushës dhe i jetimit. Zoti kërkon gjakun e të vobektit, nuk e lën të shkojë kot. E kërkon prej teje që e ke shkaktuar këtë padrejtësi dhe e paguan me kokën tënde. Njeriu fetar duhet të jetojë prej fesë dhe jo prej pasurisë. Pasuria është për këtë jetë tokësore, nuk shërben për tjetër, vetëm për trupin dhe ki kujdes me të se e humb jetën në ferr sikurse pasaniku i Ungjillit. Ne të krishterët duhet të jemi shembull drejtësie në shoqëri. Duhet të bëjmë diferencën me pjesën tjetër të korruptuarve. Kurrë nuk duhet të biem në atë nivel që Satani na josh me lakmimin e pasurisë dhe ta bjerrim jetën tonë. Një i krishterë nuk duhet të ketë hije dyshimi, por jeta e tij duhet të jetë si një dritë për të tjerët. Një shembull i gjallë. Ju jeni kripa e tokës, ju jeni drita e botës, thotë Zoti. Mateu 5, 3. Dhuratat e fryteve të para. Zoti ju jep një rregull shumë të bukur popullit të tij. Kur të hysh në tokën që ta kam premtuar, merri frytet e para dhe çoji para Zotit Hyjit tënd, në shenjtëroren e takimit, në elter. Dorëzoje levitit dhe thuje kështu. Ishim një popull në tokën e Egjiptit, ishim skllevër. Por Zoti na nxori nga atje me dorë të fuqishme dhe na dha këtë vend ku jemi, që rrjedh qumësht e mjaltë. Është shumë bukur kur njeriu e njeh historinë e tij dhe vogëlsinë e tij përpara Zotit. Të gjithë jemi të dobët dhe skllevër, skllevër të dobësisë tonë njerëzore. Jo kot e bëra këtë katekezë më sipër për njeriun. Njeriu është i krijuar nga Hyji, nga asgjëja dhe Zoti ia ka dhënë dinjitetin e tij. Mburrja jonë është në Zotin, pa Zotin s'vlejmë asgjë. Jemi skllevër të mëkateve tona. Të japësh lëmoshën tënde para Zotit është një gjest dashurie. Kur ti ndan frytet e duarve të tua me të tjerët, kjo është dashuria ndaj Zotit, por edhe ndaj të afërmit tënd. Çfarë të japësh është e jotja. Dua të ndaj me ju një gjest dashurie. Nuk është histori, as nuk është shëmbëlltyrë. Është një ngjarje e vërtetë. Të dielën e të ngjiturit të Jezusit në qiell, ishim në kishë, po lusnim rozaren. Vjen një i moshuar besoj afërsisht 70 vjeçar, Nazifi. Është i varfër dhe pa njeri, jeton vetëm me një pension të vogël. Nuk lyp si të varfërit e tjerë, ka dinjitet. Jeton rrugëve, han çfarë t'i japin njerëzit. Është shumë i qetë dhe i dashur. I afrohet motrës murgeshës dhe i jep pak lek, nuk e di se sa, por pak monedha. I dha çfarë pati për jetesë. Ia dha në dorë, pa fjalë, i buzëqeshi dhe u largua në fund të kishës. Dhe qëndroi në stol derisa mbaroi mesha. Këtë e bën për çdo të diel, por sot nuk e di se si më bëri shumë përshtypje. Mendova, ky i përngjan Krishtit, edhe pse nuk është i krishterë, ndoshta mysliman ose krejt pagan. Më përngjan me këtë kapitull për të cilin po flasim. Edhe ky i varfër e skamnor, çon frytet e tija të para Zotit në altar, e ia jep levitit, dhe buzëqesh. Oferta e tij është e drejtë dhe e pastër para Zotit. Te motra shikon personin e duhur që jeton përditë në praninë e Zotit, sikurse leviti. Në shumë katekeza dhe në shumë predikime, flasim se ne të krishterët jemi të ngjashëm me Zotin. A është e vërtetë? A jemi ndalur një, në një dhomë në vetmi për të medituar se ku është ngjashmëria ime me Krishtin? A kam gja të përbashkët me, me të apo vetëm emrin? A jam i krishterë vetëm me fjalë e me gojë, apo jam i krishterë me vepra të mira? Ne mund të punojmë shumë, të bëjmë shumë pasuri, mund të kemi makina të mira, mund të jemi të famshëm dhe shumë predikatarë për të shpallur fjalën e Zotit. Por a jemi të vetëdijshëm se nga vjen kjo fuqi që kemi? A vjen prej Zotit apo mburremi me forcat tona? A është Krishti që punon, flet ndan dhe vepron nëpërmjet nesh? Ai me bujari na i ndan këto talente dhe ne i fusim në punë për të mirën e përbashkët, që të lavdërohet emri i Zotit Hyjit tonë. Këtu njeriu duhet të marrë në vetëdije, ta njohin veten e tij, gjithçka vjen, vjen prej Zotit dhe Zotit i takon frytet e para. Dhe gjithçka kemi nuk është krejt e jona. Duhet t'i ndajmë me skamnorët, të japim me gëzim, të buzëqeshim si Nazifi. Lëmosha është për të varfrit dhe buzëqeshja është për Zotin. Përfundojmë herën e ardhshme leximin e librit të ligjit të përtrirë. Lexojeni te shtëpia se do ta kuptoni më mirë, ne si gjithmonë ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Zoti ju bekoftë të gjithëve.